Zyra e përfaqësuesit special të Bashkimit Evropian në Kosovë ka njoftuar se ka mbetur i bllokuar procesi verifikimi të kopjeve të regjistrave kadastral që Serbia i ka dorëzuar në Kosovë në janar të këtij viti. Kjo për arsye se as 3 vite pas marrëveshjes për kthimin e këtyre regjistrave Kosova nuk ka mundur të nxjerrë ende një ligj që i jep kompetencë zyrës së BE-s AKP-s për verifikim. Nga gushti i vitit kaluar, Agjencia e Gjeodezisë e Serbisë ka bërë digitalizimin e regjistrave të grabitura të Kosovës. Disa nga kopjet e para u ka dorëzuar në janar të këtij viti zyrës së Bashkimit Evropian në Prishtinë, por sipas zyrtarëve të kësaj të fundit, që sipas marrëveshjes në Bruksel do të bashkëdrejtojë procesin e verifikimit të dhënave kadastrale të vjetra dhe të reja në mungesë ligji për mbajtja e këtyre kopjeve, ende nuk mund të verifikohet. Marrëveshja për kadastrat parashikon që kjo të bëhet nga agjenci teknike, ndërkohë draft ligji për agjencinë e krahasimit dhe verifikimit të pronës, që është pasuese e Agjencisë Kosovare të Pronës, e cila jep bazën ligjore për themelimin e agjencisë teknike, nuk është miratuar ende. Si pasojë e kësaj verifikimi i regjistrave nuk mund të fillohet, thuhet në përgjigjen e zyrës së EUSR-s për Radio Kosovën. Ky draft ligj për kompetencat e Agjencisë së Krahasimit dhe Verifikimit të Pronës u miratua në leximin e parë më 27 mars, por leximi i dytë i ka mbetur legjislaturës së ardhshme. Në shtator të vitit 2011, në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi, ishte arritur marrëveshja për kthimin e 3000 kopjeve të regjistrave kadastral, të cilat ishin marrë nga shteti serb gjatë luftës. Kjo marrëveshje parashikonte që verifikimi i regjistrave të grabitura të bëhej në një ekip i zyrës së përfaqësuesit special të Bashkimit Evropian në Kosovë dhe Agjencisë së Pronës. Për t'i dhënë kompetencë kësaj të fundit është dashur që qeveria të bënte një ligj. Por 3 vite pas zyra e EUSR-s dhe as Agjencia e Pronës nuk po mund të shqyrtojnë mos përputhjet e mundshme në të dhënat për pronat. Në agjencinë që me draft ligjin e ri emërtohet Agjencia e Krahasimit dhe Verifikimit të Pronës, po ashtu nuk kanë pasur ndonjë përgjigje se sa kopje kadastrale janë kthyer apo parashikohen t'i kthehen Kosovës. AKP ende nuk ka ndonjë mandat shtesë për zgjerimin ose ndryshim të fushë veprimit të saj. Si rezultat nuk mund të japim përgjigje tjetër, ka thënë Afrim Krasniqi nga Agjencia Kosovare e Pronës. Marrëveshja për kadastrat është e vetmja për të cilën autoritetet e Bashkimit Evropian po fajsojnë Kosovën për zvarritjen e implementimit të saj, përderisa procesi i kthimit të plot dhe asaj verifikues nuk ka filluar. Dyshimet për abuzimet me pronat publike që të nxjerr ky verifikim po rriten gjithnjëherë më tepër, kjo pasi shumë lënë në gjykata dhe vetë Agjencia e Pronës kanë treguar për shumë tjetërsime të pronave publike. Kuvendi gjatë punimeve të tij jo radhëherë është sfiduar nga vota e dy fishte pakicës. Së fundmi ka qenë bllokimi i votimit për shndrimin e FSK-s në forcat armatosura, mbase me këtë sfidë pritet përballet edhe legjislatura e ardhshme kosovare, pasi kjo është një ndër shtyllat më të forta të pakosaktisari mbi të cilën është hartuar kushtetuta dhe procedura për ndryshimin e saj, i cili është i vështirë. Kushtetuta e Kosovës nuk parashikon largimin e një anshëm të votës së dy fisht. Arsim Bajrami nga PDK-ja dhe njëri ndër hartuesit e kushtetutës së Kosovës thotë se votimi i dy fisht është një nga shtyllat më fuqishme të pakosaktisari dhe cili do sfidimi kësaj shumice duhet të bëhet me procedura kushtetuese. Cila do legjislature e re do të ballafaqohet me problemin e shumicës së dyfisht dhe nëse ka një vullnet politik për ta mënjanuar si instrument i bllokimit, atëherë kjo duhet të bëhet në koordinim, jo në mënyrë antikushtetuese, sepse ndryshimi i kushtetutës bëhet vetëm me procedurën të cilën e ka parapar kushtetuta, pra nuk ekziston mundësia që një anshëm të hiqet shumica e dyfisht. Ajo mund të relativizohet apo të zbutet vetëm mbi bazën e një votimi të 2/3 të shumicës, por gjithmonë edhe me 2/3 e pakicës kur është në pyetje kushtetuta, tha Arsim Bajrami. Edhe Armen Zemaj nga LDK-ja nuk përjashton mundësinë që në të ardhmen kjo të ndryshohet për të mirën e vendit dhe të gjitha komuniteteve në përgjithësi. Ne kemi një shtet i cili është krijuar mbi bazën e një marrëveshje ndërkombëtare e cila ka emrin Paku i Ahtisarit. Kjo nuk është e lehtë dhe jemi të vetëdijshëm që në të ardhmen afërt duhet të konsiderohet si diçka e cila duhet të hyjë një procesi të ndryshimit për shumë arsye. E para, Kosova nuk është në gjendjen e viteve të pasluftës dhe e dyta, institucionet janë të krijuara me të gjitha mekanizmat e saj dhe të drejtat e minoriteteve janë prej standardeve më të mira ndërkombëtare dhe si temë tjetër është që duhet eliminimi i dyfisht që do të shkojë në të mirë të vendit dhe në të mirë të komuniteteve dhe në të mirë të qytetarëve në përgjithësi. Për Myzejene Selamin nga AKR-ja, çdo ndryshim varet nga marrëveshja paraprake politike. Aty ka mundësi të plotësohet apo ndryshohet, mirë po prapë së prapa e shkon me marrëveshje politike mes gjithë partive politike që janë në kuvend Kosovës. Nuk guxojmë të luajmë ashtu për arsye se po mundohemi që të integrojmë të gjitha dhe të gjithë minoritetet në institucione dhe marrëveshje me Serbinë është bërë që edhe pjesa veriore të integrohet, pohon Selmanaj. Jakup Krasniqi nëpërmjet rrjetit social Facebook ka kërkuar nga qytetarët në Drenicë dhe në gjithë Kosovën që të kenë kujdes për atë të cilin votojnë. Sipas tij, vota e Drenicës dhe e çdo qytetari të Kosovës duhet të jetë për mendimin e lirë, për fjalën e lirë, për të shprehur lirë dhe pas një frikë, si ja thot mendja e tij dhe ashtu siç ai dëshiron.
po të kontriboj me votën e ti, thuet në mesajin e Jakub Krasniqit në Facebook. Këto gjëra të shenjta që kemi fituar me luftë dhe flijime të shumta, mos të pranojmë të na i rrëmbej askush. Këto janë shenjat më të dukshme e më të parat e demokracisë. Kur mungojnë këto, liria e demokracia kanë pushuar se ekzistuari. Askush nuk duhet lejoj që të humbë atë që kemi fituar me flijime të shumta njerëzore dhe materiale. Qytetari ynë i cili do pjesë e Kosovës duhet të thotë jo çdo formë të friksimit, të shantazhit apo çdo lloj presioni tjetër. Këto metoda të punës janë antidemokratike, janë antiliri, antidrejtësi, antizhvillim si dhe antiintegrim në Bashkimin Evropian, ka deklaruar Krasniqi. Votoni për atë që ja keni besën aty ku ju flen zemra, aty ku është liria, demokracia e sotme dhe ardhmëria. Mashtrimi dhe mashtruesve thoi unë i mjaft se tradhti mbi tradhti është grabitja e pasurive kombëtare, marrëveshjet e dëmshme për vendin, rënimi i sistemit të drejtësisë, qeverisja më e pavedishme, më mashtruesit, më profiterët, matrapazët me njerëzit e trafikuar, si dhe me servilët e ligj që u vardisën pushtetarëve të ndryshëm. A nuk i kemi parë këto lloj njerëzish edhe para luftës çlirimtare? Mbyllet mesazhi i Krasniqit në rrjetin social Facebook.